Gjykata e Tiranës la në masën e sigurisë arrest në burg 4 shpërndarësit e kokainës, të arrestuar pas një operacioni 2 ditë më parë në kryeqytet. Gentian Kore, Erion Prenga, Altin Gega dhe Taulan Çoku u vunë pranga në zonën e Varrit të Bamit pranë një biznesi për makina me qira. Ndërkohë gjykata la në masën e sigurisë arrest shtëpie Gazmir Canin, shoferin i cili nuk ju ndaloi efektivëve të policisë. Nga hetimet dyshohet se këta persona përdornin biznesin për sjellje të lëndës narkotike dhe mëtej ndarjen e saj në doza më të vogla dhe shpërndarje në disa pika të kryeqytetit. Ky biznes ishte në pronësi të shtetasit Gentian Kore, ndërsa sasia e lëndës narkotike sillej nga 2 persona me motor brenda kutive të picave. Në momentin që efektivët e antidrogës kanë ndërhyrë, 4 të hetuarit janë larguar me shpejtësi, ndërsa lënda narkotike mbi 1 kilogram është gjetur në brendësi të 2 kutive të picave e fshehur poshtë një makine. Operacioni i policisë u komentua gjatë kjo për shkak të mungesës së profesionalizmit të treguar nga agjentët në ndalimin e një makine me xhama të zinj që ishte pranë vendit të ngjarjes, si dhe dhunës së shfaqur ndaj gazetarit Ergyz Gjençaj, i cili po filmonte. Për këtë episod ka nisur edhe një hetim administrativ dhe penal nga ana e SHQBA dhe prokurorisë, ku do shihet nëse policët kanë vepruar në tejkalim të forcës. Ndërkohë ata kanë deklaruar para hetuesve se nuk kanë arritur ta identifikojnë që Gjençaj ishte gazetar, për këtë shkak kanë vepruar duke e neutralizuar. Megjithse ky pretendim rrëzohet sa kohë një kolege e Gjençajt ja ka bërë të ditur këtë, se dhe fakti që ai ishte me grupin e xhirimit